Zhvillojmë mbledhjen me kryesinë e partisë demokratike si një procedurë e cila e kërkon statuti I partisë për të, pra zoti Basha do t'i dorëzoj, do të konsultoj me kryesinë e partisë demokratike dhe për të votuar pastaj në blok listën që ai ka menduar se janë personazhet më të zgjedhur dhe më të rëndësishëm të kësaj partie apo të koalicionit opozitar për të përballur me Partinë Socialiste në zgjedhjet e 25 prillit. Nga ana tjetër, siç e kemi parë, në lidhje që kanë bërë më herët, kemi parë që në Tiranë të paktën nga 8 drejtuesit politik që Partia Demokratike ka zgjedhur, sipas zbulimeve të mia, pritet që të jenë të 8 në listën jeshile, pra kandidatëve për deputet. Nga ana tjetër kemi 3 aleatët e zotit Basha që janë Partia Republikane, Lëvizja për Zhvillim Kombëtar dhe PDU, të cilët gjithashtu kanë sipas marrëveshjes që kanë arritur kanë secili nga një vend në listën e qarkut të Tiranës. Ndërkohë sa I përket 3 aleatëve të tjerë, pra zotit Duka I është në listë jeshile në Durrës, ndërkohë mbetet e paqartë se cili do të jetë vendi I Ndokës, pra I Partisë Demokristiane në Shkodër, nëse ai do të jetë në listë fitues apo do të jetë jashtë kësaj liste dhe kujt do I duhet vetë që të luftojmë për mandatin e tij. Nga ana tjetër kemi edhe PPD-n Vangel Dulen, ku ditën e sotme do të mësojmë se cili do të jetë qarku ku ai do të kandidojë. Do të jetë Korça siç është përfolur apo do të jetë Vlora ku ai ka kandiduar në vitin 2017. Sa I përket qarqeve të tjera, Ola është që drejtuesit politik, pra të qarqeve që zoti Basha I ka përzgjedhur më herët, ata do të jenë në listat fituese dhe bëhet fjalë për Gazmen të Bardhin në Elbasan, Edi Palokën në Durrës, profesor Mark Marku në Lezhë, Helidon Bushati në Shkodër, Xhelal Mziu në Dibër, Edmond Spau në Korç, në Gjirokastër Tritan Sheu, në Berat Tomor Alizoti, në Fier Enkelej Dalibejaj, në Kukës Flamur Hoxha, në Vlorë Bujar Leskaj. Pra janë këta personazhet drejtuesit politik të Partisë Demokratike, të cilët janë pjesë e listës pra të kandidatëve për deputet, ndërkohë që mbetet për të parë edhe emrat e tjerë të cilët pritet që të dalin pas mbledhjes së kryesisë së Partisë Demokratike që do të zhvillohet në orën 20. Ndërkohë për Lëvizjen Socialiste për Integrim, ditën e sotme mësuan që zonja Kryemadhi nuk do të kandidojë në dy qarqe, ashtu siç është folur gjatë kohëve të fundit ku edhe zonja Kryemadhi ka deklaruar vetë që do të ishte në Fier dhe në Elbasan, por do të jetë edhe qarku I Tiranës ku ajo do të drejtojë listën e Lëvizjes Socialiste për Integrim për të maksimalizuar votën e kësaj partie. Ndërkohë që sa I përket listës së LSI kemi zonjën Kryemadhi pra në Tiranë, Irisa Xhixhon, të dytë Petrit Vasili, Klajda Gjosha, Përparim Spahiu, Edmond Haxhi Nasto, Florida Kërpaçi, Nora Malaj, Klevi Pojana, Silva Caka, pra 10 nga emrat. Të lutem një moment, zotin Rama, po e shikojmë në krahun tjetër të ekranit, teksa po hyn në selin e Partisë Socialiste. Ja ku shohim kryeministrin, kryetari I Partisë Socialiste, ju kujtoj në mbrëmje do të mbledhet kryesia e Partisë Socialiste, detajet I dëgjuat pak më parë nga kolegu Gjençaj, zoti Rama hyn në Selinë Roz. Po, Osman. Atëherë për të vazhduar me qarkun e Elbasanit, ku do të jetë përsëri zonja Kryemadhi, e cila do të jetë në krye të listës, ndërkohë emri I dytë është Altin Toska, I cili është ish kryetari I bashkisë I Durrësit, I cili mund të themi që në zgjedhjet e 30 qershorit që opozita nuk vendosi që të shkonte, ai dha dorëheqje dhe nuk kandidoi, dhe është një emër goxha I njohur në këtë bashki. Ndërkohë në Durrës është Elona Guri, kryesuese Bahrisha Qiri, Enon Karapici dhe Shemsi Premçi. Ndërkohë në Fier është përsëri zonja Kryemadhi, ndërkohë emri I dytë është Kedi Mehmetaj, në Berat Ardit Çela dhe Blenard Nanaj, ndërkohë në Dibër Hajri Laçi, në Korç Endrit Brahimllari, në Kukës Erblin Bulica, ndërkohë në Lezhë është Viktor Tusha, në Shkodër Agron Çela, në Vlorë Luan Rama dhe në Gjirokastër Vangjel Tavo. Duhet të thënë Ola që në disa qarqe, paktën që kemi të
të konfirmuar në Kukës, Partia Demokratike, pra Lëvizja Socialiste për Integrim do të mbështesë Partinë Demokratike, edhe pse ajo ka disa emra aty, të cilët do të kërkojnë votë, në fakt lista, pra votuesit e Partisë Lëvizjes Socialiste për Integrim do të mbështesin Partinë Demokratike, ndërkohë një detaj i fundit, nuk e dim nëse zoti Basha do të kandidojë vetëm në Tiranë apo do të përdorë ai mundësinë që ofron ndryshimet në kodin zgjedhor për të kandiduar në dy apo më shumë qarqe të tjera, siç ka bërë të paktën zonja kryemadhja apo edhe kryeministri Rama që do të garojë në dy qarqe. Është qartë. Faleminderit Osman për gjithë aullësitë që përcollët në studio. Ishte